Jemi rikthyer në studio pas këtij sprinti për futbollistët më të paguar në 2018 dhe do të flasim tani për festat. Festat janë një moment shumë i gëzuar për të gjithë ne, por ka dhe një pjesë të caktuar të qytetarëve të cilët ndihen vetëm. E kanë fjalën për fëmijët të cilët mund të jenë të braktisur apo ata të moshuar të cilët janë vetëm, pavarësisht se mund të kenë kaluar një jetë të vështirë me sakrifica, duke u munduar shumë për fëmijët e tyre, vjen një moment që ata mund të ndihen vetëm në shtëpitë e tyre dhe kjo gjë në këtë moment të fundit të vitit i bën që të ndihen të trishtuar. Si duhet që të përpiqen dhe të marrin më të mirën në këtë fundvit? Për këtë çështje unë do të diskutoj në studio me profesorin, sociologun Gëzim Tushi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që je me mua në 7:05. Faleminderit. Mirë, do ta nisim duke marrë një shprehje. Janë shprehje motivuese, do të zgjidhni edhe ju, edhe unë. Shpresoj të na dalin shprehje të bukura dhe do të kalojmë direkt në temë. Ta lexojmë e para? Po, lexojmë. Një njeri guximshëm arrin të jetë gjithmonë mazhorancë. Është kjo shprehja që më ka rënë mua sot. Natyrisht njeriu i guximshëm është mazhorancë për arsye sepse ka një besim shumë të madh tek vetja dhe ky besimi i njeriu të fortë, i njeriu të guximshëm nuk e lë atë që të bjerë në minorancë. Prandaj dhe e siguron mazhorancën brenda vetes së tij. Edhe pse mund të ketë pak që e pasojnë atë, ai ndihet i sigurt brenda vetes dhe në një farë mënyrë në raport me qëllimin e tij është mazhoritar, është mazhorancë. Unë kam duartrokitja është nxitje për njerëzit fisnik dhe fundi i qëllimit të dobtit. Sigurisht, duartrokitja është kuintesenca e njeriu që arrin një sukses të caktuar, është nxitës natyrisht, është kënaqësi pas një suksesi që ke të duartrokitesh, do të thotë që je i miratuar për atë që ke realizuar. Dhe natyrisht është për të dobtin është fundi i qëllimit të tij, për arsye sepse edhe pse mund ta duartrokasim, ajo është një duartrokitje cinike që nuk i jep atij shtys përpara. Profesor, jemi në fund të vitit edhe ashtu sikurse e thash, një pjesë e caktuar e njerëzve i gëzojnë këtë ditë, i gëzojnë sepse mblidhen me familjet e tyre dhe shijojnë momentin e festave. Ka të tjerë të cilët nuk e kanë atë familjen e plotë. Edhe ndoshta ky është një moment që i bën të ndihen të trishtuar. Ashtu sikur se thash pak më parë, mund të jenë prindër të cilët kanë investuar gjithë jetën për një familje të shëndoshë dhe më pas të gjithë janë larguar, mund të jenë fëmijë, mund të jenë çifte të cilat nuk janë më bashkë. Si duhet ta kalojnë këtë moment? Çfarë duhet të bëjnë për të marrë më të mirën në këtë moment? Kjo festa e fundvitit, festa e vitit të ri është një ritual social i përgjithshëm. Domethënë është një festë që nuk është e veçantë, nuk është për disa njerëz, nuk është vetëm për të pasurit ose nuk është vetëm për ata që kanë. Është një festë universale që e shijojnë të gjithë njerëzit ndrimin e viteve. Tamam është një ritual social i përgjithshëm. Dhe natyrisht në këto shoqëritë e sotshme moderne, jo barazitariste, por individualiste, sikurse dihet edhe gëzimet edhe festat dhe idhërimet janë të diversifikuara dhe në një farë mënyrë njerëzit i shijojnë këto jo në mënyrë gjithmonë të barabartë, por në mënyrë të personalizuar sipas mundësive dhe kushteve që ka familja apo individi. Se flasim për familje, po flasim dhe për njerëz që festojnë në mënyrë individuale dhe në kohën e sotshme shijojnë në mënyrë individuale. Natyrisht që ky diversifikim i nivelit të festimit është një problem, është një plagë sociale që e ndjejnë. Njeriu që është i qytetëruar e kupton që në këtë botë e cila nuk është kaq shumë humane dhe kaq shumë solidare, nuk është fare barazitariste, dhe shqyr që nuk është në kuptimin e keq ideologjik të termin barazitariste, krijon pastaj dhe këto disnivelet. Kjo festa e vitit të ri është një lloj kaskade që festohet në nivele të caktuara, pra nga ata që festojnë në nivele maksimale, duke bërë shpenzime të jashtëzakonshme, festojnë jashtë shtetit, plotësojnë dëshirat e tyre, të familjes së tyre, bëjnë dhuratat kushtueshme, simbolike dhe jo simbolike dhe funksionale, edhe deri pastaj tek niveli më i ulët ku natyrisht janë ata që mendojnë shtrëngohen fort, si thuash, në hallin e tyre dhe që duan të gjejnë ndonjë kapilar, ndonjë rrugë për ta festuar diçka më ndryshe këtë ditë të fundit të vitit të ri, të vitit të vjetër dhe ditën e parë të vitit të ri, në mënyrë që edhe në këto familje që mund të jenë momentalisht të varfra, të dëshpëruara, me një lloj pesimizmi social, me halle që mund të kenë zënë shëndetësore, me humbje jetësh etj, të gjejnë sidoqoftë në këtë ditë të fundit të vitit dhe në fillimin e vitit të ri të gjejnë burim energjish, burim optimizmi për të bërë. Çfarë mund t'i frymëzoj, çfarë mund t'i bëj që ta shohin 2019 më me pozitivitet? Para njerë nga pikpamja ekonomike që është gjëja kryesore, sepse është për ne shqiptarët vazhdon
në festat tona të këtë gjithmonë një përllogaritje ekonomike, domethënë kemi lek, s'kemi lek, do e bëjmë kështu, do e bëjmë kështu, pra jemi akoma një shoqëri që nuk e kemi siguruar atë lloj standardi jetese që të mos na shqetësojë pikpamja ekonomike dhe financiare. E kemi vërtet një shqetësim, përjashtuar klasën e mesme të shoqërisë, ku bëjmë pjesë në punësit, ku diun arsimtarët, njerëzit të cilët edhe pse ankohen, po e kanë, sidoqoftë, e kanë atë stofin e nevojshëm për të bërë atë kostumin e festës së vitit të ri në mënyrë normale, ka të tjerë që janë grupe të marginalizuara, që nuk i kanë këto kushtet ekonomike, si që i përmëndët, ku bëjmë pjesë familje që janë në ndim ekonomike, dhe nuk janë pak, janë rreth 50.000 familje që marrin ndim ekonomike, e cila aksa është, po nuk është plotësisht e mjaftueshme për të gëzuar, si thuash, në mënyrë të kënaqshme festën e vitit të ri. Janë familje që kanë probleme ekonomike, janë të moshuarit e vetmuar pa përkraje, një pjesë prej tyre nuk kanë fëmijë, një pjesë prej tyre fëmijët i kanë në emigracion të larguar, një pjesë prej tyre janë në shtëpitë të moshuarve, që janë ku trajtohen të moshuar të braktisur, të vetmuar ose pa përkraje, në të cilat duhet me thënë që bën festat, organizohen shumë mirë dhe në shtëpitë të moshuara me që kam rastin dhe t'ju urojmë atyre, bën shumë të mirë. Festat bëhen shumë e mirë. Apo në shtëpitë e fëmijës, ku edhe aty edhe në shtëpitë e fëmijës, në këto fund viti ka një vëmendje. Absolutisht. Bile shoqëria shqiptare në këto institucione tregon një ndjenjë solidariteti, filantropie që i mbështet këto institucione, edhe pse shteti i ka të buxhetuara, si thuash, që festa aty të bëhet shumë mirë. Unë kam rastin që për shkak të punës si bëj her pas herë, kem qenë në shtëpitë e fëmijëve ose në shtëpitë të moshuarve për të festuar natën e vitit të ri bashkë me ta, dhe them me të vërtetë krijohet një atmosferë shumë e mirë me bollok. Por çështja është që atyre ju mungojnë njerëzit, sepse festa e ka kuptimin në familje, natyrisht. Është ndryshe festa që bëhet ta bësh ku të duash, jashtë familjes, jashtë kontekstit familjar. Mund të kesh të gjitha anët materiale, po nuk ke atë që është gjëja më e rëndësishme, që është ana shpirtërore, është emocion. Profesor, në 2018 Shqipëria është më e varfër financiarisht apo shpirtërisht? Njerëzit të cilët bëjnë këtë vend. Nuk e di pse treguesit janë kontradiktor, edhe problemet të varfërisë vazhdojnë të jenë, dhe duhet të jesh hipokrit dhe cinik mos e pranosh që niveli i varfërisë me gjithë luftën që bëhet vazhdon të jenë akoma shumë i lartë në Shqipëri, por për mendimin tim nuk e di pse drejtje e mori në shoqërinë shqiptare këto kohët e fundit ka një ndjenjë të egzageruar, dëshpërimi, pesimizmi, një ndjenjë për t'u larguar, një ndjenjë disfatizmi që ky nuk bëhet, kjo s'bëhet, këtu s'rregullohet, këtu nuk do bëhet, etj. Dhe besoj që përgjegjësia për këtë ndjenjë disfatizmi, për këtë mungesë optimizmi, për këtë një lloj pesimizmi pak social i përhapur, është i lidhur natyrisht domosdoshmë me politikën, është i lidhur me klasën politike, me qeverisjen e vendit, është i lidhur pastaj me elemente të tjerë që kanë të bëjnë me funksionimin e familjes, me problemet që ka familja brenda saj. Pra në një farë mënyrë ka një kordon konfliktualiteti të zgjeruar në shoqërinë shqiptare, dhe kjo bën që njerëzit her pas here ta humbasin shpresën që viti që vjen do jetë më i mirë se ky që kaluam. Kisha ditën e dieshme në emision, meqense po flisnin për shpresën, statetim fishtën nga sindikata e punonjësve të policisë, dhe thanë një sondazh që kemi bërë në një komisariat 10 në 10 policë deklaronin që doni dikni nga Shqipëria dhe kishin aplikuar për llotarinë amerikane. Mu duk një shifër e frikshme, e dhimbshme për realitetin ku ne jetojmë. Jemi duke kaluar një tranzicion të gjatë? Pa diskutim, duhet të jesh i pasinqert të thuash që ky modeli i tranzicionit tonë është normal. Përkundrazi, jashtë është përtej çdo parashikimi teorik të tranzicioneve që zgjasin kur ndrohen sistemet politik. Dhe për këtë natyrisht kanë përgjegjësi, është një përgjegjësi e lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë me klasën politike që ka qeverisur në këto 30 vjet, e cila për shkak të ambiguiteteve, të mungesës së vendosmërisë për të bërë reformat e duhura në kohën e duhur, qoftë edhe me kosto dhe me kosto qoftë politike, to kanë bërë që të kemi këtë të merrim pafund, të zgjatjen pafund të tranzicionit, dhe kjo pastaj ka bërë këtë që një pjesë e madhe e njerëzve të duan të ikin prej këtij vendi. Ky emigracion i vonuar i kohëve të fundit mund të shpjegohet në shumë mënyra. Do e mos ne jetojmë në një shoqëri universale, një shoqëri globale, në një shoqëri me pakufi, me treg të hapur, dhe njeriu me domosdoshmë ka të drejtë jetoj ku të doj, nuk është të thënë që duhet të vdes atje ku ka lindur, jo, mund mos vdes atje ku ka lindur dhe mund të vdes atje ku të doj.
Dhe kjo është një gjë, është një fitore e madhe e lirisë në shoqërinë tonë. Kështu që ne duhet ta shikojmë edhe nga kjo pikpamje. Ka njerëz që kanë aspirata për karrierë, kanë aspirata për të edukuar dhe për të shkolluar fëmijët në perëndim, është e drejtë e tyre të ikin televizin. Por ka dhe një pjesë që ikin për shkak se vazhdon akoma niveli papunësisë jetë ende i lartë, për një jetë më të mirë, për mungesë besimi se këtu, sepse ky është raporti midis pritmënive dhe atyre që duam, apo jo, njerëzit duan dhe kanë të drejtë që në një farë mënyrë bërë të ngutur dhe durimi ka filluar të soset. Dhe kjo bën pastaj që të ikin. Po kjo ikja nuk është kaq e thjeshtë. Kostot janë sociale, janë ekonomike, janë financiare, janë kulturore për ne. Një pjesë që po na ikin janë elitë intelektuale kësaj shoqërie. Një tranzicion që kanë kaluar të shoqëritë të tjerë dhe këto largimet, është një fenomen që është global apo ne kemi me shifra shumë të larta në raport me popullsinë që kemi, me numrin e popullsisë që kemi? Paradigma jon, modeli ynë i shkaqeve të largimit është krejt e ndryshme. Edhe sot vazhdojnë të ikin edhe nga Italia dhe nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Gjermania kërkon mjek sepse s'ka mjek sepse. Po pra, shkojnë në Gjermani, prej andej kanë ata që shkojnë në Amerikë etj. Ky qytetërimi i sotshëm është kështu i lëvizshëm, likuid i lëvizshëm edhe në një farë mënyrë ky nomadizmi, kjo lëvizja e njerëzve nëpër planet për synime të caktuara dhe për qëllime të ndryshme është e pranueshme. Po ne kemi arsye të caktuara dhe në një farë mënyrë kjo po na ndikon, studimet e fundit po tregojnë që po na ndikon edhe në plakjen e popullsisë. Pra largimi i njerëzve nga Shqipëria është një nga faktorët, përveç rënies së natalitetit, rënies së numrit të martesave, shtimit të numrit të divorceve, rritje të jetëgjatësisë të moshuarve, të gjitha këto kanë ndikuar në plakjen e popullsisë. Por, për fat të keq, ky emigracioni i vonuar, ky kohëve të fundit, ka ndikuar, po jep një impakt të dukshëm në plakjen e popullsisë dhe në prishjen e balancave për elitën intelektuale dhe profesionale që i duhet vendit tonë, siç janë fjala vjen mjekët, punojësit e IT-s, punojësit të tjerë të specializuar për të cilët është investuar nga shoqëria fort për ta. Dhe ata ikin dhe kjo natyrisht edhe keni parasysh që specialistët dhe profesionistët elitar, këta njerëzit luçit që janë mendje ndritur dhe që kanë kapacitete jo të zakonshme, nuk përgatiten kaq kollaj dhe nuk janë kaq lehtësisht të zhvlerësuar. Profesor, unë dua të vazhdoj dhe të insistoj për ta vendosur theksin tek ato gjëra që duhet japin gëzim njerëzve në këto ditë festash. Ku duhet shohin? Ku duhet motivohen? Ku duhet stimulohen për të nisur një vit më të mbar, më të mirë? Për fatin e keq, duhet ta gjejnë shpresën. Për fatin e keq, duket sikur po t'i hedhin syt jashtë vetes, të shikojnë në realitetin social, do ndjejnë, do thonë do bëhen pesimist, do dëshpërohen, do thonë këtu kjo kështu ja reforma s'po bëhet, kjo politikanët janë kështu të korruptuar etj. Gjë që janë të vërteta, nuk është se janë të gënjeshtëta. Dhe është një arsye esenciale për njerëzit që të jenë të deprimuar për atë që i pret qoftë në vitin e ardhshëm. Megjithëse unë them që me të shëndije unë viti ardhshëm do të ketë shpresa më të dukshme mbase dhe veprime më të guximshme të shoqërisë shqiptare për të purifikuar dhe në një farë mënyrë për të marrë një rrugë të re të klasës politike, të atyre që drejtojnë vendin, që përgjegjësitë e cilëve janë shumë të mëdha dhe me sa duket po vjen një kohë që të luash role qeverisëse në këtë vend nuk është më të bësh qejf, po do jetë me kokë në torbë, në kuptimin do jetë me përgjegjësi, është me përgjegjësi. Nuk mund të thuash ti që unë do bëj këtë detyrë dhe të kapërdisesh në karrike pa mbajtur përgjegjësi për gabimet që mund të bëj. Po unë them që është më mirë që njerëzit t'i kthejnë syt nga vetja. Shikoni, unë gjithmonë kam besim shumë tek nuk duhet ta mohoj rolin që ka shoqëria, apo jo, po unë them që besoj shumë te fuqitë që ka brenda individit, te bateritë e brendshme të tij, te vullneti i tij i brendshëm. Nëse njeriu do vazhdojë të rinë në pritje të godos, pra të pres çfarë do vi nga politika, çfarë do vi nga qeveria, çfarë do bëhet nga ai, nuk është zgjidhje kjo. Ne do t'i kërkojmë ato, duhet t'i kërkojmë bashkërisht si shoqëri që të përmirësohen atmosfera sociale në cilën ne jetojmë, por nëse nuk do t'i kthejmë syt nga vetja, nëse do vazhdojmë të endemi me dembelizëm, me përtatësi mendore, dorim në për këto kazinot, me gjithë ato do mbyllën, po dorim në për klubet, lagjeve, që do e presim të na vijë puna kështu me deus ex machina, na izbresin në tavolinë, me atë e kemi gabim. Pra, kjo do të thotë që nëse duam të përmirësojmë jetën tonë dhe që viti i ardhshëm të jetë më i mirë, do të thotë që vullneti më duhet. Profesor, unë besoj shumë tek energjia juaj dhe tek këshillat që ju i jepni, kështu që do dëshiroja shumë që së bashku tani të japim disa këshilla
këshilla, apo disa sugjerime, apo disa sugjerime, apo mundësi për ata të cilët na ndjekin dhe janë kategoritë të caktuara të shoqërisë. Për vitin 2019 dhe le ta nisim nga të moshuarit. Ke një mesazh, një këshill, një sugjerim për të moshuarit se çfarë duhet të bëjnë për ta parë më me pozitivitet 2019-ën? Të moshuarit të ndalin procesin e plakjes, që do të thotë ta mendojnë veten që janë të rinj. Domethënë, ai që është pensionist ose sapo ka dalë në pension të vazhdojë jetën vitale, të jetë dinamik, të angazhohet në angazhime komunitare, në angazhime familjare, në angazhime personale, ata që janë të ecin, të bëjnë aktivitet fizik. Absolutisht në mënyrë që plakja në fund të fundit nuk është kufiri i pensionit. Plakja është një proces që njeriu e ka në dorën e tij, aq sa e ka. Ka dhe faktorë të tjerë shëndetësor, biologjik, ka dhe një kufi gjërat, por unë them që është e rëndësishme. Ajo që unë do të jepja si porosi, me që më jepet rastin e televizionit tuaj të nderuar, është që për vitin 2019 t'i kthejmë syt tek familja. Për ato gra të cilat janë të dhunuara, jetojnë në një situatë familjare që i mbyt, i mban të ndrydhura, që nuk kanë një punë, që duan të shpëtojnë nga kjo gjendje, ato të cilat na ndjekin në këtë mëngjes, një këshill nga ju. Unë më vjen keq që duhet ta pranoj që kjo shoqëria shqiptare vazhdon akoma të ketë një ashtë të fortë maskiliste dhe një lloj diskriminimi ndaj grave, ndaj femrës në përgjithësi, ndaj grave, qoftë në familje dhe qoftë në jetën sociale. Me gjithë përmirësimet që kanë ndodhur, duhet ta pranojmë që gratë janë ende një shtresë përgjithsisht e marginalizuar. Nuk flasim për gratë elitare, nuk flasim për gratë e shtresës së mesme, etj. Ka një pjesë prej tyre që e ndjejnë veten në përkëmbur, për shkak se janë viktima të dhunës dhe duhet ta pranojmë që dy kategori janë viktima të dhunës, sidomos në familje, gratë dhe fëmijët. Prandaj unë do të besoja që ky viti 2019 le të hapi një dritare të re në emancipimin e meshkujve tanë, e meshkujve shqiptar, ballkanik, të cilët e ndjejnë veten të fortë kur dhunojnë dhe përdhunojnë gratë e tyre, sidomos ato që kanë në lidhje miqësore, dashurore apo martesore, dhe që kanë atë mentalitetin primitiv që i konsiderojnë pronë të tyre dhe që duhet jenë të bindur ndaj tyre, dhe që këta kanë të drejtën të vendosin kufirin për gratë e tyre në kuptimin jo të personalizuar. Ndoshta them që duhet një revolucion konceptual, një ndryshim në mentalitetin e meshkujve tanë për t'i parë gratë e tyre si partnere, për t'i parë si të barabarta. Mbase ndoshta me njerë kjo s'do bëhet dhe brenda vitit s'bëhen, po sidoqoftë ta hedhim një hap drejt emancipimit duke i parë ato si zonja tona. Një mesazh për ata burra të cilët nga 1 janar ju mbyllen në lotot dhe kazinot dhe janë pa punë dhe duhet të dalin të shkunden dhe të marrin frenat e familjes në dorë. Balanca e këtij operacioni që do filloj ka dy kaje. Nga njëra anë është shlirim nga një lloj skllavërie e meshkujve, kryesisht se femrat tek ne besoj që nuk ka ose do jenë shumë të rralla femra që mund të luajnë në këto lojrat e fatit dhe në kazino. Pra, nga njëra anë është një hap i madh drejt çlirimit të kësaj nga kjo skllavëri, nga këto institucione që vllabëronin jo vetëm sasira të mëdha financiare dhe kursimet e familjes, bukën e gojës të fëmijëve, por njëkohësisht ishin generator i krimit brenda institucioneve, generator i dhunës që humbjet në kazino i shkarkonin pastaj mbi gratë dhe fëmijët e tyre në familje, i varfërisë që ato para që duhet i çonin në shtëpi për të ushqyer fëmijët dhe për të mbajtur familjen me bukë, po themi, i harxhonin atje kot. Nga ana tjetër natyrisht reformat sociale dhe ekonomike kanë gjithmonë kundër efekte dhe kjo është e vërtetë që mbyllja e tyre do të japi impakte edhe në nivelin e rritjes të papunësisë. Po unë mendoj që aftësia e atyre që do shkëputen nga këto është që të gjejnë aftësi të riorientohen në këtë tregun e punës, të gjejnë këto institucione të ndryshojnë natyrën e tyre, brenda tyre nëse kanë qenë punësuar njerëz nga këta që bënin këto lloj punësh, duhet të bëjmë punë të tjera për të qenë të dobishëm për veten dhe për shoqërinë. Një mesazh për të rinjt, një mesazh për studentët, një mesazh për ata të cilët ndoshta kanë përfunduar studimet por vazhdojnë ende të punojnë kamariera apo në call center dhe duan të punojnë në atë që kanë investuar në profesionin e tyre. Ke një mesazh për ta? Po, natyrisht kam një mesazh edhe për studentët, pavarësisht se ka një problem të madh social numri i studentëve që mbarojnë në raport me kërkesat që ka tregu i punës,
dhe kjo ka bërë që në një farë mënyrë të ndeshemi gati me një fenomen të proletarizimit të diplomuarve. Do me thëmë njerëz që kanë diploma, po që janë proletarë në tregun e punës, kërkojnë vende pune që janë jo adekuat me formimin e tyre, me kualifikimin e tyre, me diplomimin e tyre. Megjithatë, kjo është një keqe sociale e cila zgjidhet në mënyrë individuale dhe t'jeni të sigurt që ata që do jenë vërtet të zot do të gjejnë vendin në tregun e punës. Duke menduar që do shmanget nepotizmi, militantizmi, krajinarizmi, mbështetja në partit caktuara politike, po besoj që edhe këtyre stratagjemave po ju vjen fundi, sepse me siguri që do vazhdoj të thellohet procesi i sistemit të meritës. Prandaj ta mendojnë mirë që shkolla nuk është thjesht për të marrë një karton, është për të marrë një profesion, dhe profesioni nuk është thjesht për të marrë një rol, po është një mision. Nëse atë se kthen në mision, nuk do gjesh vend në tregun e punës. Ata studentë që vërtet do formohen siç duhet shkencërisht, kulturalisht, profesionalisht, ata do ta gjejnë vendin e punës. Pjesa tjetër natyrisht do pësoj skarcitet, do pësoj zhgënjim, do vazhdoj të ankohet, do thotë ja ku janë, pse s'ka etj. Natyrisht në shoqëri nuk ka vend për të gjithë në mënyrë të barabartë, ka për ata që janë më të zotë, janë për ata që e kërkojnë suksesin me forcë. Dhe një mesazh të fundit për fëmijët. Fëmijët janë shpresa e këtij vendi dhe janë të pafajshëm për mëkatet që kemi ne të rriturit e tyre. Qofshin këta prindër, qofshin mësues, qofshin politikan, qofshin kryetar bashkish, urbanist etj. Që ja u kemi rrudhur, si thuash, fëminin e tyre duke i lënë vetëm të merren me celularët, ata që kanë mundësi natyrisht, i cili jo domosdoshmërisht është i tërë i shëndetshëm në formimin e tyre psikologjik dhe fizik. Unë mendoj që për fëmijët do të thosha që duhet më shumë të bëjmë për ta. Shikoni, kanë dalë standarde të reja të vlerësimit të nivelit të emancipimit të një shoqërie. Dhe vazhdon të flitet në sociologjinë moderne që qëndrimi që mbahet ndaj grave dhe fëmijëve është kuintesenca, është treguesi i parë i nivelit të emancipimit të një shoqërie. Prandaj fëmijët janë të parët dhe me ata për vitin e ardhshëm, politikanët, kryetarët e bashkive, prindrit, mësuesët, gjithë media, duhet merremi më shumë me ta, të mos i braktisim. Profesor, unë të falenderoj, ishte shumë kënaqësi që ishte këtë mëngjes me mua në 7:05 dhe të uroj festa të gëzuara. Faleminderit dhe juve mbarësi televizionit dhe familjes tuaj. Faleminderit.